për të diskutuar më shumë lidhur me këtë temë, do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë deputeten Ina Zhupa. Zonja Zhupa, ju përshëndes, ju falenderoj që gjetët kohë të na bashkoni. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Atëherë, zonja Zhupa, ju jeni edhe nënkryetare e grupit të deputetëve miqtë e fëmijëve. Si cilësoni e gjetjet e këtij raporti që duhet thënë janë gjetje shqetësuese? Çështë drejta jam tronditur kur jam njohur me raportin e kontrollit lartë shtetit dhe mendova që e gjithë politika do të reagonte ndaj këti skandalin, ndaj kësaj gjëje kriminale në mënyrën se si menaxhohet një shpirt njerëz që ka nën kujdes fëmijë të cilët kanë nevoja edhe më shumë se sa fëmijët e tjerë, edhe nga ana e kujdesit shpirtëror, por edhe nga ana e kujdesit shëndetësor në këtë rast, sepse lidhet edhe me shëndetin e tyre, pjesa e mirëshyrjes. Raporti i kontrollit lartë të shtetit ka dalë fillimisht në media dhe ne jemi njohur nëpërmjet media dhe më pas ne kam marrë edhe të gjithë raportin e plot dhe është vërtet tronditës. Është tronditës për faktet që thot atje, për shkeljet e shumta të cilat unë do t'ja sqaroj një pas një edhe për rreziqet që sjellin. Por unë si në kryetare grupit të deputetëve miqtë e fëmijëve, në postë në cilë nuk jam rastësisht, po jam pikërisht për ndjeshmërinë e lartë që kam për të tilla çështje, e kam dhier që e kam për detyrë jo vetëm të reagoj, por të kërkoj hetim të plotë të kësaj ngjarje që nga ministra e shëndetësisë dhe çështjeve sociale Mana Siliu e deri te drejtoresha më e thjeshtë e shtëpisë fëmijëve. Por nuk duhet të ndalojmë me kaq sipas mendimit tim, pra nuk duhet të shqyrtojmë vetëm këtë rast se sot kemi disa dokumenta, por duhet të hym në thellësi për të kuptuar se si është situata në gjithë shtëpitë e fëmijëve në Shqipëri dhe jo vetëm letrat siç ka lexuar Këleshoja, por dhe gjëja reale aty dhe si menaxhohen nga ana e pjesës psikologjike dhe në pjesën edukative dhe në pjesën e lodrave që kanë edhe të ndërveprimit me njëri tjetrin, sepse janë fëmijët tanë ditës, janë fëmijë që kanë nevojë më shumë se kur për mbështetjen e shtetit. Po, zonja Zhupa, në fakt duhet thënë se ju a keni qenë atje një ditë më parë për denoncuar nga terreni atë se çfarë ka ndodhur. Pyetja ime është a mundot ju që të futeshit brenda dhe të merrnit kontakt, ndoshta me dikë nga drejtuesit e shtëpisë së fëmijës Zyber Hallulli, pasi deri më tani nga drejtoria dhe të gjithë institucionet përgjegjëse ka pasur një heshtje totale. Unë në fakt kam qënë në dyert e institucione, duke qënë se është një institucion i cili ka fëmi brënda, është më e vështirë hyrja se sa në institucionet e tjera, për ashtu se përsa ta kanë edhe rutinën e vetë ditore dhe unë do desha kur që të bësha penges apo të kryoja një loj stresi të këfëmijat. Por do desha që të përmendja disa elemente që i ka evidentuar kontrolli i lartë i shtetit. Përveç ati elementi që e njihni të gjithë, sepse u bë edhe lajmi ditës që lidhet me dhënien e një kuote ushqimore më pak se sa është e përcaktuar, rreth 183 lekë më pak, pra po ta llogarisësh klasësh me gjuhën tonë përditshme rreth 2000 lekë të vjetra më pak. Nga ana tjetër, kontrolli i lartë i shtetit nxjerr disa problematika të tjera. Problematika që lidhen edhe me cilësinë e produkteve që ata hanë dhe me llojin e dietës ushqimore që atyre ju ofrohet. Së pari, kontrolli i lartë i shtetit thotë që ndryshe nga sa është e përcaktuar në udhëzim dhe në vendimet përkatëse, menuja duhet të ishte bërë nga një grup multidisciplinor që përbënda vetës ka edhe mjek që janë të specializuar, nutricionistë janë të specializuar për menun dinërtore të këtyre fëmijëve të gruposhave të ndryshme. Kontrolli i lartë i shtetit vëret që kjo gjë nuk është bërë, pra nuk kanë qenë një grup multidisciplinor që e vendos menun e tyre. Nga anë tjetër, vendoset që AKU-ja certifikon cilësinë e disa operatorve ekonomik të cilët ofrojnë produkte ushqimore. Operatorët ekonomik të zgjedhur nga shtëpia e fëmijës nuk janë ata që kanë certifikata cilësie për produktet që i ofrojnë shtëpisë fëmijës. Nga anë tjetër, kontrolli i lartë i shtetit thotë që
vet vendimi i vitit 2018, edhe si kur të ishte zbatuar 100%, edhe si kur mos të kishin dhenë më pak si që japin, po të kishin dhenë kuotën fix të parave, prap do të kishin më pak ushqime se që i duhet për të ushqyer, sepse kemi të bëjmë një inflacion të këtyre 4 viteve që ju e dini dhe vetë që me të njëtën shtasi me 12.000 lek para 4 viteve blej gjërat më shumë se sa mund blesh si vjetë në këtë kohë me 12.000 lek apo në vitin 2021, sepse kini parasysh që aty bëhet fjalë për 3 vjetë që janë monitoruar në muaj të rastësishëm në auditi i kontrollit lartë i shtetit. Ndaj mendoj që situata e donte një reagim edhe nga institucionet zyrtare. Unë dje kam pas një debat me ministren po, në parlament. Po, në fakt, të doja t'ju pyesja për, po, po themi replikën që ju keni patur mbrëm në kuvend, sepse është ndjekur shpar dhe nga opinionin publik, ministria Manastir Liu tha se norma ushqimore e fëmijëve nuk është cënuar, por se llogaritë janë bërë me makina të marra borxhe nga politika dhe se ende pa mbritur mirë ky raport në institucione, mjeshtrat e manipulimit e kanë shpërndar duke prodhuar gjysma të vërteta. Kjo është të paktën deklarata apo qëndrimi i ministres. Po. Ju e dëgjuat dhe me drejtë e cituat, ishte një turp deklarata e saj, unë prisja që ajo do dilte aty të merrte përgjegjësi, të pranonte fajin edhe të kërkonte bashkëpunim se si të arrinim të zhvendësim këtë situatë, dhe ishte e para që të pranonte thirrjen e opozitës për një komision hetimor, edhe për atë vetë, edhe për gjithë institucionet e tjera në varësitë të saj, qoftë ajo e shikon veten si pa fare, po për kundrejt kësaj që duhet bënte dhe mund duhet bëjë një minister i përgjeshëm në çdo vend të botës, përveç se Shqipëri që nuk e kemi këtë lloj standardi, ajo doli dhe anatemoi raportin e kontrollit të lartë shtetit. Ja u garantoj se të gjithë e dinë që kontrolli i lartë shtetit ka zero lidhje me Partinë Demokratike, ka zero lidhje me politikën, kreu i kontrollit të lartë shtetit dhe zgjedh nga Partia Socialiste me votat e tyre, personalitet i cili s'ka lidhje fare me opozitën dhe raportin nuk e kemi shkruajtur ne. Raportin e kanë shkruajtur ata. Na thonë të kesh sy për të lexuar edhe mund kokë për ta kuptuar dhe të gjitha ato që ne themi janë ato që thot raporti. Ne nuk asë nuk po shtojmë dhe asë nuk po heqim gjë nga ajo që thot raporti. Në këtë rast, vetëm dëshira për të bërë politike është e ministres. Sepse ministri e dojë që duke e këthyre në një qështje politike, të shmanget përgjësive të saj reale. Faktë, së është politike. Kjo është qështje njërzore. Dhe unë kërë ngrej zërin, nuk e ngrej fare për ideologi, për politik, apo për vota. Se s'ka në lidhje. Unë ngre sepse është çështje njerëzore, sepse më dhimbse, sepse më dhëm, sepse unë jam futur në politik për të bërë dy gjëra të mira për njerëzit dhe nuk jam futur thjesht për të ndëtur aty dhe për të ngritur kartonat. Për të qëndruar tek instrumentet, po themi që mund të përdori politika apo opozita në këtë rast për ta luftuar këtë fenomen. Cilat janë hapat që do të ndërmerrni me grupin e deputetëve miqtë e fëmijëve, duke qenë se kjo nuk është hera e parë që në jetimoret shqiptare zbulohen problematika nga më të shëmtuarat, po e cilësoj unë, vetëm disa javë më parë në Sarand është ushtruar dhunë tek disa nga fëmijët e jetimores. Ju përmendët, po themi, thirrjen për të ngritur një komision hetimor. Çfarë do të ndodhë më tej? Je shumë e sakt, pikërisht unë jam edhe deputete e Sarandës, pikërisht të dyja rastet ishin trondice, po kush e di sa raste tjera janë jashtë fokusit tonë. Dhe ne kemi parashikuar një lloj agjende parlamentare që lidhet që nga thirrja në grupin e deputetëve miqtë e fëmijëve, një digjes publike të institucioneve përgjegjëse, ku e filluar që nga ministra Manastir Liu, vetë KLSH-ja dhe organet tjera, shërbimi social qytetërore tjera. Dhe nga ana tjetër, përveç se ju e patë dje se si ministra thoshte nuk t'i jap letrat, që është kulmi i papërgjegjshmërisë të një zyrtari, i cili ka për detyrë ministra, ka për detyrë dhe ka rregull që duhet vi të raportoj në komisione, duhet t'i japi informacion çdo qytetari, jo më deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, dhe ato tani po mundohen me çdo kusht që të manipulojnë letrat për të falsifikuar gjendjen reale. Dhe ndaj unë i qëndroj desh time që kam pasur në fillim që duhet një komision hetimor i plot gjithë përfshirës për gjithë institucionet që mos ketë letra falso të prodhuara për t'i hedhur hi syve medjat,
që fshehin skandalin, po të kontrollohet në gjitha dimensionet, sepse dimensioni që shprehet në shoqëri është shumë i rëndësishëm, po ka edhe dimensione të tjera që lidhen qoftë me dhunën, dhunën seksuale, qoftë me dhunën fizike, qoftë me elemente të tjera të mirëedukimit, të rritjes së programeve edukative e tjera, që duhen shqyrtuar për këto institucione rezidenciale publike. Fatmirësisht edhe shoqëria civile ka një reagim për organizatat që merren me fëmijët dhe mendoj që nuk duhet ta lëmë këtë çështje dhe nuk do ta lëmë këtë çështje sepse është shumë sensitive për çdo njeri që ka pak gjak në venat e veta. Zonja Zhupa, do doja të përfitoja nga komunikimi së bashku, sigurisht më vjen shumë mirë që patëm mundësi ta po themi të ashtronim për publikun këtë çështje e cila është mjaft sensitive dhe sigurisht bëhet më e prekshme për gjithë qytetarët, po aq të rëndësishme ndoshta janë edhe ajo se çfarë do të ndodhi me zgjedhjet, me zgjedhjet e ardhshme vendore në vend, sigurisht duke konceptuar gjithmonë politikën si një mjet për ta shfrytzuar dhe për të bërë më të mirën për qytetarët, për të ndryshuar. Edhe do doja që të qëndronim së bashku tek zhvillimet politike, t'ju bëja vetëm dy pyetje shkurtimisht. Gazmet Bar dhe deputetët e grupit tjetër Partisë Demokratike kanë të drejtë që të regjistrojnë kandidatët nën siglën e Partisë Demokratike. Pyetja është sigurisht se po ju çfarë do të bëni, a do të shkoni me logon e Partisë Lirisë, si pritet të veprohet në këtë drejtje? Ne jemi Partia Demokratike e Shqipërisë. Ne kemi struktura aktive të zgjedhura me votë në çdo degë të Partisë Demokratike. Ne kemi organe drejtuese të Partisë Demokratike, këshillë kombëtar kryesi, dhe sigurisht do të kalojmë nëpërmjet një procesi të primareve për kandidatët. Nuk ka struktura të tjera paralele. Qëse ju më thoni mua që në këtë partën që nga dorëheqja e Zotit Basha, se më përpara ka pas partë, ka dy partë në politikë, në qëse më thoni që nga dorëheqja e Zotit Basha ka ka kryetar degësh, ka këshill kombëtar, ka kryesi paralele, ka mbledhje, ka aktivitet politik, atëherë po unë do t'ju jam drejt. Nuk ka, ka vetëm një parti demokratike. Ju kërkoj ndjes, zonja Zhupa, sepse në fakt, ne të pak të si media, si gazetar, ndjekim zhvillimet brenda Partisë Demokratike të ndarë në dy grupe, dhe kjo është fakt, sepse janë të veçanta deklaratet e Zotit Ali Beaj, janë të veçanta deklaratet e Zotit Berisha, janë të veçanta dhe të ndara daljet, që që perceptimi publik është që vazhdojnë që të ketë një përçarje brenda Partisë Demokratike. Je sakt tek pjesa që citon dhe je 100% sakt, po do të asaroj, ti citon në aktivitet të deputetëve të Partisë Demokratike dhe ndarje brënda grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kjo ekziston dhe është e qartë dhe është të publikum. Ajo që unë po thoja për Partinë Demokratike, për antarët e Partisë Demokratike, për struktura dhe Partisë Demokratike. Pra, në që se ju me jepni mua një rast që paralelisht të ketë një aksion politik, paralelisht të jenë zirë kretarë degës, paralelisht të ketë degë struktura, të ketë organizimet, të ketë denoncime, të ketë një këshirë kontan funksionale apo një kryesi funksionale, atër po do të kishim dy banë Partisë Demokratike. Por realisht kemë vetëm një palë që punon dhe bënë opozit në teren dhe me antarët. Kemi dhe ca deputet të cilët nuk e pranojnë këtë palë, por është çështje e deputetit personalisht dhe unë mendoj dhe jam shumë e bindur që procesi primareve do t'i shuar këto ndarje, sepse çdo kandidat demokrat që ndjen veten demokrat do futet brenda primareve. Ai që ka vot nuk ka rëndësi nëse pëlqen zoti Berisha apo pëlqen zoti Basha apo pëlqen zoti Albea apo pëlqen mua apo dy apo këdo tjetër, por rëndësi ka çfarë oferte i jep qytetit vet për bashkinë lokale ku ai do të kandidojë. Dhe ai që fiton pavarësisht e do apo nuk e do, po them zotin Berisha, do tjetë fituse, do tjetë kandidati zyrtari opozitës, besoj të bashkuar në këtë përballje. E çdo mekanizëm tjetër për të zgjedhur, ta them edhe këtë, për të zgjedhur kandidat nga xhepat, për të nxjerr kandidat jashtë proceseve, për të nxjerr kandidat për të bërë shërbim Edi Ramës, vetëm se kanë një vulë, është dëmi më i madh që bëjnë demokratëve, demokracisë dhe tregojnë që bëjnë shtojnë e Edi Ramës.
Mirë, meqense jemi tek zgjedhjet e zgjedhjeve lokale, sigurisht që diskutimi më i madh ndoshta ka qenë gjithmonë për Bashkinë e Tiranës, disa nga emrat e këtyre ditëve që po qarkullojnë si kandidat të mundshëm për Bashkinë e Tiranës për Partinë Demokratike kanë qenë Edi Paloka, Gert Bogdani dhe doktori Ilir Ali Mehmeti. Ju vetë keni diskutuar në një emër se kush mund të jetë një kandidat favorit? Dhem të drejtën, këtu më kape, nuk kam një emër, por kam disa kritere për cilat i kam, po them të panegocueshme, cilat do t'i përdore edhe për veten time, përsa i përket votës që do t'i japë në primare, si banore i qytetit të Tiranës, por realisht mendoj që gara brenda partisë do të jetë një garë mbi principe. Të gjithë emrat që përmendët janë të nderuar, mund të jenë kandidatë, të tjerë mund të jenë kandidatë, por principet duhet të jenë ato që na bashkojnë këtë garë. Pra, një kandidat i cili ka integritet të lartë, një kandidat i papërfolur, një kandidat që nuk e prek dekriminalizimin, një kandidat që nuk ka dosjet komunizmit, një kandidat që ka ofertën më të mirë për banorët e Tiranës. Pra, standarde do të jenë ato që do të na bashkojnë në këtë zgjedhje që do të bëjmë kandidatin. Sinqerisht nuk ka një emër që mund të diskutohet sot që ne flasim brenda kryesisë partisë apo këshillit kombëtar, por gjithë cili normale që mendon se kush mund të ishte një personazh që i plotëson të këto kritere. Ju falenderoj zotënia Zhupa, kënaqësi komunikimi me ju. Kënaqësi dhe për mua, ju uroj punë të mbarë. Faleminderit.